na po ta ndroj na gumë, na po dhe më ta ndroj. Allah i gjep kishë vë mje se ku me qëre, ftof. Zotja herë po, pa rjet, pa kur gjohet. Na ta ndroj na, te e merë kërën tonë edhe shënë qytet e për një kafi, si zët një edhe vjetë si zët një e merë kërën. A në një gjemë, shka do gju? Nina, ja, na vëqë rasësht, kem një shë kem të shku, kam e të në rrugë. Si shë bje? Mësë ha më të bje. Një shë kam e të në rrugë, ta na kem të shku na me nëzera të shokin, se jo. Kishëra më një farë kanolli, po mas i qëllove të këtu. Po dhe, na mekanik, super na, që të pune kena na. Por mekanika të hamon me gjojnë e dava dhe jere me pone sanë, me lëqu, ju po punoni. Ja, mos qarra me gojtone. Kena garosh të unë. Ja, kena garosh të unë, para him jetë vitinë. Qfa garosh? Apo dhe ty me ta nërish kërë. Po ndrashma, ndrashma. E po, mo qilëcin, shkon e për një kafe si zëtë një na thirëm vje e mërë qëto. E po, ashtu dhe ma mirë. Po normal që më mirë, kur thirëm vje e mërë qëto. U kry gjem, shok e mirë, dhe që shtia, dhe që thoi. U kry, normal, që mërë.